Një tjetër shu vjen për opozitën. Një dit pas protestave të dhunshme, kretari i radhës ose dhe ministri i punëve të jashme dhe Europianet të Republikës Slovake, Miroslav Lajçak, ka deklaruar se protestat e dhunshme në Shqipëri janë bërë të mërzichme dhe dëmtojnë për e Shqipëris për reforma. Dëshiroj të theksoj se institucionet e forta me një parlament efikas janë gurët themelor të demokracis dhe janë të rëndësishme për stabilitetin e shtetit ligjor në aktorët politik të angazhuar në forcimin e këtyre institucioneve. Protesta paqësore janë një e drejtë themelore që duen respektuar. Dalimet duhet të debatohen në parlament nga të gjithë përfajsuesit përfshirë dhe opozitën. Për shkallzimi dhunës gjatë disa protestave të drejtuar nga opozita është bërë e mërzichme. Trazirat nuk duhet të zëvëndësojnë angazhimin demokratik, për kundë ato heqin gjdo shansë për dialog dhe gjdo shansë për të gjetur një teren të përbashkët, Duhet të them hapur se e vazhdimi i protestave të dhunqme do të dëmtoj për pjeket e Shqipëris për reforma dhe pa dyshim do të pengoj për realizimin e për të vrëndshme dhe ndërkombëtare. Lajçak tha se e vetë një mënyrë për të gjithur zidhe për krizën politike është dialogu konstruktiv, ndërsa denoj sulmin që jo bë ambasadorit ose bëj bëshardë. E vetëmja mënyrë për të arritur përparim dhe për të gjithë orëzidhje është për mes dialogut konstruktiv me të gjithë palet e interesuara për fshirë shuqërin civile dhe botën akademike, për të kaluar këto dalime dhe për të punuar me interes të vendit tuaj. Vendimi opozitës për të hequr dorë nga mandatet e tyre është për të ardhur keqë. Demokracia kërkon kontrol dhe balance dhe opozita ka një rol të rëndësishëm. Pjesmarja në institucionet demokratike është e vetë rrugë, drejtë pushtetit politikë. Dhuna dhe friksimi zyrtarëve të organizatave ndërkombëtare është e papranueshme. Ne përbuzin fuqishëm për pjeket e bërra ndaj misionit e ose bëhe. Nda falenderojmë qeverin për ndërmarin e veprimeve të duhura në këtë drejtim. Ndërsa, Gen Cakaj, si minister në dhe tyrë për Europën dhe punët e jashme gjatë konferences me presidentin ose bëhe Miroslav Lajçak, Foli për protestën e së djeles ku a i tha se dhuna e opozitës nuk i kontribuan integrimit të Shqipëris në ABE, ndërsa vendi ka bërë progres në reforma.